Unë tani do ikit pi një cigare. Punë me? Po, ç'shto pa më, ç'sh pa thonë. Jo, jo, ma. Po kam qenë mëngjes. Ma, ma. Pas buke, di ç'. Mi ide çfarë të kimojt, ma. Po de. Po kja ç'shto të pentin za kur vlen, ma? Mm. Jo. Tamam puna me pitin za jush. Jo, më se më, se më pike tin za nesh. Ama të shkurt isha ka që mençur sa ty. Ha? Ti isha ka që zjut sa ty, tha mirë të ishte. Ta pisha tin za kështu diçka fshorë. Ja, po ta më tash i kishin hun. Ku ku mora? Hajde. Hajde pina, hajde të zëmë. Ha. Çaki. Hajde kritat. Me zorë heci çaki. Ça të vjen? Do vini gotë me ujë? Jo, do vini gotë me kos me rën? Hajde. Vetëm një herë ndo të cil. Ha. 10 sekunda kjo, po dalë me ta qitë Prit, cerdha, po s'më lëgjë. Ha? Ha? Mira. Po më rëpë se, kur ju pjetë, pëse më s'më qitë? Ha? Hajde, dhe i zumë jo. Ku ku mërë, mos e sa të shpejt. Ku më stresojnë edhe mua këta sot të gjithë, kur e din që s'kam pirë cigare? Kur e gjenë? Të i të mu në kopë neve pa lidhe, ho? Ka pepe në cigaren? Jo. Nuk e pi jo. Jo. S'pëdhejsa? Pa adin sa mas buket s'të të mos. Mos zot, e di. Në tim? Jo, e shkurt, jo. Jo? Jo. Pse për më qyri për ato pi cigare? Se kam i natë. Me ku kopër më. Hajë si të kalan. Ani kësë si ki qefte. Ue. Ani shkurt, ani. Jo, më si përën, së rëzështë kam. Ma mira shëtë me na pa dhe të më thonë jo, në. Jo me furtë, a dhe se pi. Po, dhe se pi, o në. Sen zvin këto, për qa? Unë kam që më gjithë që se pi. Për dhe? Ku ku. A që të jakë njësë me pi, o? A? Që në më gjithë, vetëm kafe në kam pirë me cigare në më gjithë, kur jam zju. Veç njerë? Po, veç njerë. Po, veç njerë në mëgjes, kur jam zju. Në klap kërë shkoj që? Po, klap kërë shkoj a pia 4 paketa i dojë. Nani s'ka dërët? Jo, mos të njën. Edo njerë për njove kom lonë. Me vërte? Për njove? Po, me lonë. Po, pëse njëse prapë? A? Pëse njëse prapë? Pëse ta ne shtotë. Ja këm njës të petë, se s'ku mujtë ma shumë. Ako, ako. Edhe neherë për një mujë e këm lonë, se jem konë shumë smutë e këm posë konë. O, kur më kapi dhe mu kjo dhindja sot. Më shë asë me hongër, asë me pi, dhe ato një mujë e këm lonë. Dhe në më thonë, së shumë shtirë. A ma po? Së shumë e vështirë, veq është më e vështirë. Në fillim ma shtirë, a ma ta një mësoështë, shkën. Bo bjeme ka e pen që 40. Jo që 36 vjetë, asdi që sopin, edhe kalon edhe aje, a më taj mas 3-4 mujë ja ka njësë të petë. E pas kalon, mo?